Po, për po të shikosh, pjesa dërmuese janë të NATO-s. Po. Dhe këtu... Jo, s'janë të NATO-s, është pjesa, Bosnje, është Serbia që s'është e NATO-s. Pjesa dërmuese, thash. Po. Pjesa dërmuese. Ka dy gjëra pozitive. Fakti që qendra e NATO-s qëndron në Shqipëri, në këtë blok, po. Ku përfuqizohet faktori shqiptar, ka një problem dhe një debat mungesa e faktorit grek në këtë summit, që lidhet me fuqizimin gjithë më tepër të influencës amerikane pikërisht në Shqipëri, ka një gjë pozitive që faktori kosovar është faktori nominuar në tavolinë. Do të thotë njëje de facto. Dhe natyrisht, ajo që i përmbledh të gjithë të faktor, lidhet me objektin e saj, të dukshëm, i ndam palët. Kjo palë që përfaqëson blokun euroatlantik në një krah, po. Dhe në krahun tjetër pastaj është kundërshtari, që natyrisht për sa kohë që flasim për Ukrainën, ne kuptojmë gjithë të blok në krah unanim me Ukrainën, sepse fakti që vin delegacionet dhe thotë që qëndrimi është unifikuar në këtë rast për këtë qëndrimin ndaj Ukrainës, dhe krahun tjetër kemi Arion Polar, pastaj që tashmë ne duke organizuar këtë takim, kemi ndonjë problem me Arion Polar apo absolutisht jo, jo ke ti, por praktikisht që në vendimet e Këshillit të Sigurimit ku ne kemi qenë bashkëfirmosës me Shtetet Bashkuara të Amerikës, ne jemi shpallur palë. Dhe tashmë gjithnjë më tepër ne do të kemi takime të senatorëve. Ne evidentohemi dhe natyrisht jemi shpallur si shtet jo mik tashmë nga Rusia, por nuk ka nevojë të na shpallë sepse ne kemi shpallë pozicionin ton si fortesë amerikane në. Dhe i pyetje pak provokuese. Ka të bëj fakti që po të kishim një le të themi një lider apo një parti tjetër në pushtet, do ta kishim këtë pozitë? Në këtë vështrimin tuaj? Pra dy janë partit, OPS, OPD, cila ka qenë më pro-amerikane në këto vite? Duhet t'jap vetëm informacion. Shumë shkurt. Më pro-amerikan në Shqipëri? Në Shqipëri. Janë komunistët, ose neokomunistët, sot. Po ja, shumë interesant. Unë përmenda dy partit, PS ose PD. Më përmenda, gjo mua këto, si nga PS, meri ku dush. Që në momentin kur sot diskutohet komunizm, bje logika. Vetë amerikanët luftën me termin komunizm, e zhdukën nga termi dhe ka futur tjetër term. Ne vazhdojmë me komunizm, nuk është koncept anakronik. Okay. Nuk po i qëndroj kësaj, i qëndroj pjesës tjetër që me drejtë e thatë ju. Du t'ja vetëm këtë informacion dhe është edhe përgjigja brenda. 4 vjeçën e fundit, qeverisës Berisha, struktura tona militare që ishin në shtabin e NATO-s, nuk thireshin në shtabin e Ramës dhe nuk miren asë informacion në vendimet e NATO-s. Okay. Tani, çështja ka ndryshuar? Ka që po të themon dhe pasaj merim... Farendejt me që, ke diçka re... Jo, deri se që e që janë të arsoj në NATO. Pa tjetë, pa tjetë. Nuk ka të arsoj njëri në NATO. Mendimi im është ky që në aspektin, po themi si faktori brendshëm dhjet është në stabiliteti dhe me këto samite, fatikisht ne jemi mësuar, dhe është në janë bërë dhe samite tjera të rëndësishme fatikisht. Nuk e di se kush do tjetë prezencë të paktën e bashkimit Europian, po nuk shikoj të paktën në atë panel. Jo këtu, është bashkimit Europian është e këta panelit tjetër. Apo thua për nesër? Po flasë për nesër. Nuk shikoj, me gjitha të përveç pjarit të kryeministrit, të qeverisë, për edhe pse edhe të vendit tonë, edhe të blokimit të rrugëve, të paralizimit total Tiranës nesër, nuk është e shohë në një, po them, një produkt jashtë zakonshë që mund të ndodhë nesër, dhe nuk e di absolutisht se çfarë ndime mund të japim ne Ukrainës, po flas si vendi, si Shqipëri. Do bëhet një nënshkrim, nuk e di se çfarë memorandumi do të jetë ai. Ne s'kemi fuqi të dërgojmë as armë, as ushqime, as gjë tjetër. Dihet tashmë, jo, ushqime mund të dërgojmë. Jemi kaq modest, nuk kemi. Po jemi kaq modest, ne kërkojmë të marrim grur nga Ukraina, akoma. Jemi kaq modest. Po themi në kuptimin e ndihmës që mund t'i japim përveç solidaritetit. Ato e kemi me bollëk. E do t'a japim me deklarata pafundësisht. Në aspektin gjeopolitik, gjëja që është shumë e rëndësishme është pjesëmarrja në këtë summit për mendimin tim me presidentin e Serbisë. Dihet tashmë që zgjatimi i Rusisë në Ballkan është Serbia dhe prezenca në këtë tavolinë, fatikisht në këtë summit për mendimin tim, ku dihet tashmë se kush është agresori, që do të përmendet nesër, që është Putin, dhe kush është viktima në rastin konkret që është Zelenski, është vërtet, është kuptim. Është figura që bën më shumë përshtypje. Është shumë e rëndësishme për mendimin tim në atë summit të nesër. Absolutisht.